suita bëhet mallsherri për çiftin. Çfarë ndodhi me Romeon dhe Heidin? Produksioni surprizoi çiftin Romeo Heidi me një suite për të larguar debateve në shtëpi dhe për të relaksuar në praninë njëri tjetrit. Por ndodhi e kundërta. Konkurrentja ishte mërzitur me banorin sepse e la vetëm në suite që vëllai i madh i surprizoi të dy. Prekem që janë më të rëndësishme sqarimet me Julin sesa më hedh fan me mua, i tha Heidi. Megjithëse Romeo shpreh se kjo gjë nuk është e vërtetë, nuk po bëj lojë. Ku preket ti, i thot Romeo, prekem se jam shumë të rëndësishme sqarimet e tua me Julin sesa të hedhësh fan me mua. Okej, do të nxjerrësh mua këtë gjë, nëse ti mendon kështu atëherë është diçka për ty, por nuk ma mori mendja që ti u mërzitën. Kjo ka qenë debati i tyre, por mërzitja ka kaluar shpejt.